Ilir Demalia i Berisha do të fiket si lëvizje nëse në 6 mars nuk merë këtë qytet. Analist Ilir Demalia në lidhje me ngjarjen politike në vend është shprehur se në një kohë që Sali Berisha thotë se do të kalohet në një parti konservatore të djathtë, këtë i bën një aleancë me një parti të majtë. Tregon se koalicioni i shtëpia e Liris nuk ka sens politik. Si pas ti, kjo luftbandash në 6 mars është e rëndësishme për shqupin dhe aleancën e gjirit të lalësit se kush do të ketë më shumë fuqi. Në një kohë që Berisha thotë se do të kalohet në një parti konservatore të djathtë, këtë i bën një aleancë me një parti të majtë. Të gjitha këto tregojnë se ky koalicion nuk ka një sens ideologjik apo politik, por sigurisht sikurse ato bandat do të marrin ushtarët e vet afër që të mundin bandën tjetër. Kjo luftbandash në 6 mars është e rëndësishme për shqupin dhe aleancën e gjirit të lalësit, se kush do të ketë më shumë fuqi. Duket se kjo aleanca e gjirit të lalësit ka më shumë njerëz nga fuqia dhe karizma e njerëzve që kanë mbetur në shqup. Që nuk ndezin më, kjo fitore e kujto, palve mbetet për tu parë, por nëse aleanca e shtëpisë së Liris nuk merr dot shkodrën, atëherë fiket si lëvizje, dhe do të ketë shumë rëndësi se çfarë do të ndodhë edhe me Metën. Mendoj se PD-ja e shqupit nuk ka forcë. Nëse të gjashtë bashkitë merren nga Partia Socialiste, është një lloj testi që e zgjeron më tej pushtetin e madh që ka tashmë.